Rritja ekonomike në vitin 2016 vlerësohet të jetë 3.4%, një nivel ky i cili arrin në pritshmëritë e parashikimeve të qeverisë. Instituti i Statistikave publikoi prodhimin e brendshëm bruto për tremujorin e 4 të vitit 2016, çka fakton largimin nga efektet e krizës. Pas këtij publikimi, Instat vlerëson paraprakisht për një rritje vjetore prej 3.4%, niveli kënaqshëm ky krahasuar me vitet paraardhëse. Kontributin kryesor në këtë rritje e dhanë degët tregti, hotele, restorante dhe transport me 0.94%, ndërtimi me 0.89%, industria, energjia dhe uji me 0.61%. Tremujori 4 nuk është tremujori që ka ndikimin kryesor në turizëm. Gjithsesi, kjo në degë ka qenë meritje, megjithatë, kontributin kryesor në këtë degë kanë dhënë tregtia me shumicë. Edhe transporti ka qenë meritje. Por sipas të dhënave të Instat, për çdo tremujor ndikimi në rritjen ekonomike kanë dhënë një sër faktorësh, por në tërsi ndikimi kryesor është investimi në gazsjellsin TAP, çka ka rigjallëruar sektorin e ndërtimit. Niveli i rritjes ekonomike me 3.4% vjen në të njëjtën linjë me parashikimet e FMN.